Në rubrikën Këtë Gjithë, tëftuar këtë javë kemi Shpat Kasapin, i cili është vënë përballë disa personazheve publike. Këtë Gjithë, ai mes dy ish të dashurave të ti dhe disa personazheve tjera, kuptojeni në vazhdim. Tuna. Të jo, të dyja, të dyja. Ma e vjetër o Big Mama në skemë, edhe ka hite, të kuptohemi, po të dyja në mësej për këtë talent. Ledri. Në Zajminu. Dafina. Më si kresha e ndërthur ato tekstet i ka asif, si ma i kapshë më për mu. Unë i ka tili shumë shanë tekste, getoari. Gjiko. Enca. Gjenta Ismail. George Clooney. Fërdita Dresha. Samantha. Kida. Adelina.